Unë dua të them disa fjalë për Groenlandën. Doni ju të dini se ç'mendojmë për këtë? Është pjesë e fjalimit tim. Por mendoja që ju do ta shikoni nga pikpamje negative. Unë kam respekt të madh për banorët e Groenlandës dhe të Danimarkës po ashtu. Por çdo shtet antar i NATO-s ka detyrimin që të mbrojë territorin e tij dhe në fakt asnjë shtet apo komb nuk është i aftë që të sigurojë Groenlandën tashmë pa Shtetet e Bashkuara. Ne jemi fuqi e madhe, më e madhe se njerëzit kuptojnë, besojnë. Kjo ndodhi, ju e patë se ç'ndodhi në Venezuela. Ju e patë atë ju e patë edhe në luftën e dytë botërore kur Danimarka dështoi pas pak orësh luftime. Pra nuk mundën ta mbronin Groenlandën. Ne kemi detyrimin që të ndihmojmë. Dërguan forcat tona për të mbrojtur territorin e Groenlandës. Dhe e bëm me shumë kosto. Ata nuk kishin shansin që të vepronin. Ata u përpoqën, por nuk arritën. Danimarka e kupton këtë, që nuk ka mundësi për ta mbrojtur Groenlandën. Ne kemi luftuar për Danimarkën. Ne luftuam që ta mbronim atë. Një vend i madh, i bukur. Është thjesht një zonë e akullt, por ne luftuam për ta mbrojtur Groenlandën. Po e bëm edhe për veten tonë. Dhe pas lufte, që të cilën e fituam, ne u bëm një vend i madh. Pa ne aty do të flitej pa ne, dhe aty do të flitej gjermanisht dhe pak japonisht. Po ashtu, ne u kthyem drejt Danimarkës. Është një luftë e çuditshme që ndodhi, po ne arritëm që t'ia kthejmë Danimarkës Groenlandën atë kohë. Po tashmë vendi ynë dhe bota po përballet me rrisje më të mëdha se çka ndodhi më parë, sepse tashmë kemi raketat, kemi armatime të rrezikshme vërdall. Dy javë më parë askush nuk e kuptoi se ç'ndodhi. Ne kemi vepruar, por asgjë nuk ndodhi. Ne përdorëm ndryrën me 30 feet and crashed down right next to the people that sent it. They said, "What the hell is going on?" Çfarë po ndodhte atje? Pra po përmend situatën në Venezuela. Por ne mund të rikthehemi pra në këtë situatë, pra për ta mbrojtur Groenlandën. Është një vend, pra është një zonë e pazhvilluar. Mund ta mbrojmë atë. Është një zonë strategjike mes Shtetit Bashkuara dhe Rusisë dhe Kinës. Është e rëndësishme që ne ta marrim Groenlandën për të krijuar kushtet për mbrojtjen e sigurisë tonë kombëtare. No such thing as rare earth. There's rare processing, but there's so much rare earth. And this to get to this rare earth, ne duhet ta rifitojmë këtë territor i mbuluar nga akulli. Ne duam atë për qëllime strategjike të sigurisë tonë kombëtare. Ky është një vend shumë i pasigurt për Groenlanda është pjesë e Amerikës Veriut, është territori ynë, është në Hemisferën Perëndimore. Është në synimet për atë mbrojtjes së sigurisë kombëtare amerikane. Ne përpiqemi prej vitesh për të menjanuar rreziqet e jashtme që i kanosen sigurisë tonë kombëtare. Dhe këtu përfshihet edhe situata me Groenlandën. Për 2 shekuj. Ata kanë synuar, kundërshtarët tanë kanë synuar që ta marrin Groenlandën.
much more necessary now. Po tashmë është ajo, ky territor është shumë i nevojshëm se më parë për ne. Denmark said that they would spend Në over $200 million to Danimarka kishte deklaruar që do të investonte për $200 milion për të forcuar mbrojtjen ushtarake të Groenlandës, po ato nuk e kanë arritur këtë. Ne e themi këtë me respekt të madh për Danimarkën. Njerëzit e pra danizët unë i dua, i respektoj dhe udhëheqësit e tyre. Vetëm Shtetet e Bashkuara mund ta mbrojnë këtë zonë të akull. Kjo është mirë për Europën, për ta mbajtur Europën më të sigurt. Kjo është një arsye që ne po diskutojmë për mënyra se si mund ta blejmë Groenlandën për ta rikthyer pjesë të Shtetet e Bashkuara. Nuk ka asgjë të gabuar në këtë pretendim. Great vast wealth, great vast lands all over the world. They went in reverse. Ka zona tilla edhe në anën globit që janë pa zhvilluara. Por ka dhe pjesë të tjera që po zhvillohen. Ky nuk është rrezik për NATO-n. Kjo do të arrisë sigurinë në kontinentin evropian. Rolin e NATO-s në përbërje të saj janë dhe Shtetet Bashkuara. Ne po mendojmë të japim gjithçka atë që kemi mundur. Unë kam qenë kritik për NATO-n në vite dhe kemi menduar që ta ndihmojmë NATO-n që të nëse unë nuk do të përfshihesha, NATO nuk do të ekzistonte më. Lufta në Ukrainë është një shembull. Ne ishim mijëra kilometra larg. Është një luftë e cila nuk do të kishte ndodhur nëse zgjedhjet e kaluara presidenciale nuk do të ishin humbur, pra nuk në rast se njerëzit nuk do të ndëshkoheshin për atë që kishin bërë më parë. Por nuk ishin zgjedhjet e duhura. Ne duam mbrojtjen e kufive tanë, ne duam që të kemi sigurinë kufitare, të kemi zgjedhje të lira të ndershme dhe media të lirë, pra. Që një media e cila nuk do ta humbte besueshmërinë. Unë kam gjithmonë qëndrime negative nga media, pavarësisht se përpiqem për lirinë e shprehjes, lirinë e medias. Media duhet të jetë e ndershme në raportimin e saj. Edhe ju keni nevojë për këto element. Unë besoj se mund ta tekalojmë këtë situatë të tmerrshme. Ju e mbani mend se kur ishin kufit e hapur dhe inflacioni po rritej, situata nuk ishte e duhura. Po dhe për konfliktin mes Ukrainës dhe Rusisë, ne mendonim që nuk do të ndodhte më parë. Dikush mendonte që Putin nuk do ndërhynte, nuk do ta bënte atë ndërhyrje në Ukrainë, pa ajo ndodhi. Gjithçka ndodhi. 350 miliard dollar ju dhanë Ukrainës nga administrata Biden, pa asgjë nuk ndodhi. Kur erdha unë në zyrë, ne vendosëm që të mbrojmë kufirin ton jugor, të reduktonim deficitin tregtar. Shumë thanë që ky vend do të ishte në rrezik në atë kohë. Për asgjë s'ndodhi. Por ne mbrojtëm, pra e vëmë në kontroll kufit tanë. Dhe tashmë po punojmë për të gjetur një zgjidhje për këtë luftë që vjen. Po ashtu unë kam zgjidhur konfliktin mes Indisë dhe Pakistanit. Po ashtu kam ndërmjetësuar edhe konfliktin mes Azerbajxhanit dhe Armenisë. Një konflikt që zgjaste për 25 vitesh. Një ditë presidenti Putin më mori në telefon dhe më tha që ky konflikt po vjen prej 10 vitesh. A mund bëni diçka për të? Çfarë mund bënte Shtetet e Bashkuara në atë situatë?
Ne kemi dhënë, pra Shtetet Bashkuara kanë dhënë ndihma financiare, ne kemi vlerësuar kontributet amerikane në kuadër të NATO-s. Por këto shtete duhet punojnë për situatën në Ukrainë, për të gjetur një zgjidhje për rikthimin e paqes. Shtetet Bashkuara janë shumë larg në distancë gjeografike, por ne po bëjmë gjithçka për gjetur një zgjidhje. Shtetet anëtare të NATO-s nuk po kontribuojnë në mënyrën e duhur, pra në prodhimin e tyre të brendshëm bruto për të. Dhe unë mendova që ti thoja që kjo është nuk është e ndershme, pra kontributet financiare në kuadrin të NATO-s duhet të rriteshin dhe tashmë ata po reflektojnë, po paguajnë më shumë se 2.5% në vit të prodhimit të brendshëm bruto. Ata po shkojnë madje në shifra deri 5% kontributeve për NATO-n. Diçka e pabesueshme më parë. Sekretari i përgjithshëm NATO-s, Mark Rutte, besoj është këtu në është këtu në Davos dhe nuk e kishte besuar këtë shifër, pra rritjen e kontributeve financiare për NATO-n nga shtetet anëtare. Kjo e ka fuqizuar NATO-n, pra e ka bërë të pa poshtur, pra. Unë i thash atij që ne duhet ta bëjmë këtë. Kjo ishte një nga deklaratat më të mëdha që kam bërë për t'ju kërkuar shteteve anëtare të NATO-s të rrisin shpenzimet për aleancën. Ajo që po kërkojnë Shtetet Bashkuara për këtë vend, Groenlandën, ne kemi dhënë Danimarkës kur mundëm gjermanët, japonezët dhe italianët. Ne ishim në luftën e dytë botërore një forcë më e madhe ushtarake, por tashmë jemi më të fuqishëm. Ne do të vijojmë që që të jemi të vëmendshëm në fushat e betejës. Jemi 100 herë më të fuqishëm se ç'ka ndodhur me betejat e zhvilluara në luftën e dytë botërore, në Missouri apo Alabama. Edhe në ndërtimin e anijeve mbrojtëse, pra ushtarake, ne jemi tashmë shumë të fuqishëm edhe në industrinë ushtarake, shumë herë se më parë. Pra jemi 100 herë më të fuqishëm për të luftuar në fushat e betejës se më parë. Ajo që ne kemi arritur si pjesë e NATO-s është asgjë, përveç asaj që ne bëm për ta mbrojtur kontinentin evropian nga Bashkimi Sovjetik. Ne kemi paguar shumë për NATO-n, kemi kontribuar për shumë vite me radhë. Ne kemi paguar më shumë se 100% të shpenzimeve për NATO, sepse shtetet tjera anëtare nuk i pagunin faturat e tyre, nuk kontribonin financiarisht. Por duhet të kenë parasysh që që ata nuk kanë mundësi që ta mbrojnë Groenlandën në këto kushte. Pra, duhet kemi një marrëveshje që kjo pjesë e akullt, në qoftë se do të ketë luftë, do të ketë shumë zhvillime në këtë zonë. Është një zonë strategjike, pra. Ajo që ne duam nga Danimarka, për hir të sigurisë ndërkombëtare, për shkak të për të përballuar pra situatën me kundërshtar tanë të rrezikshëm, është mundësia që ne të ndërtojmë kapacitetet mbrojtëse në Groenlandë, që të mbrojmë Kanadan. Po ata duhet të jenë mirënjohës, pra dhe kanadesët duhet të jenë mirënjohës për rolin që po luajnë Shtetet Bashkuara. Ata duhet të jenë mirënjohës për rolin tonë. Kanada ekziston sepse Shtetet Bashkuara po luajnë rolin e tyre për t'i ndihmuar ata.
Ajo që kemi bërë për Izraelin është e mrekullueshme po ashtu. Ne kemi plane për të gjithë globin. Si askush tjetër më parë. Ne kemi teknologji dur, kemi ekspertet e dur, kemi stafet tona që bëjnë gjithçka për të mënjanuar rreziqet nukleare si askush më parë, si askush tjetër. Ju e pat në Venezuela. Po ashtu ne kemi vepruar edhe në zonat të tjera. Kemi bërë gjithçka, kemi bërë gjërat mrekullueshme, gjërat të mëdha në mënyrë perfekte të ekspert militar të ushtrisë më kanë thënë mua se këto aksione nuk të ndodhin në këtë mënyrë. Ishin skeptik. Por unë mendoj se ato shpenzime miliarda euro në kuadër të NATO-s kanë ndodhur dhe ne nuk kemi marrë asgjë në kompensim pra. Si na ndihmuan ata në rastin e Ukrainës? Ata nuk ndihmuan dot në këtë situatë. Ju e keni parë që 31.000 ushtarë pra kanë vdekur, janë vrarë pra vetëm gjatë muajit të kaluar. Shikoni këtë situatë. Në një muaj ka pasur kaq shumë viktima. Çdo muaj këto shifra janë rritur. Është një luftë e përgjithshme që po ndodh në Ukrainë. Prandaj unë dua që ta ndal këtë gjakderdhje. Ky është roli i Shtetit Bashkuara. Janë ushtarë të rinj, të cilët po japin jetën në këto fushë betejë. Ata janë të detyruar të shkojnë në luftë. Por familjet e tyre 2 javë më pas lajmërohen që fëmijët tuaj kanë dhënë jetën në fushat e betejës.